kur artistët e Durrësit u mblodhën dhe vu në skenë në teatrin Aleksandër Mojsiu, operan Bijtë e Skënderbeut, personazhi kryesor ishte Sotir Afezolli, me zërin e tij të veçantë e të paharrueshëm. Dhe kështu do të mbetet ai, i paharruar, pavarësisht se fizikisht nuk është më mes nesh. Sotir Afezolli u nda nga jeta në moshën 86 vjeçare, duke lënë pas një kontribut të papërsëritshëm për artin dhe skenën dursake. Sotiri apo Tirka, siç e njohin dursakët, punoi si mjeshtër tornitor pranë kantierit detar në Durrës, derisa doli edhe në pension në vitin 1987. Por shpirti i tij artistik, dhuntia që kishte falur Zotin në formën e një zëri të bukur, Tirka u bë pjesë dhe përfaqësuesi më i palodhur i lëvizjeve artistike amatore. Për 45 vjet rresht, zëri i tij u dëgjua skenave nëpër koncerte jubilare, madje që në edicionet e para të tij. Tirka ishte edhe pjesë e festivalit të këngës në radio televizion. Megjithatë, Sotir Afezolli i mbeti besnik qytetit të tij ku rrit dhe punoi. Ai ishte ndër anëtarët më aktiv të ansamblit të këngëve dhe valleve popullore Durrësi. Zëri i tij bas bariton ka marrë duartrokitje të panumërta kudo ku ka shkuar. Pikërisht për këtë kontribut të tij, Sotir Afezolli është vlerësuar me urdhra dhe tituj mirënjohje, si urdhri në infrashi klasit të tretë, titulli mirënjohja e qytetit e tjerë. Për dekada me radhë, Tirka ishte edhe pjesëtar i ekipit të lokomotivës dhe i ekipit ton kombëtar në qitje. Sotir Afezolli performoi në skenë në një kohë kur jo i gjithë kontributi i tij është i regjistruar. Për fat të keq, jo të gjitha këngët e tij mund të dëgjohen sot. E megjithatë, ndoshta pikërisht kjo është ajo që e bën edhe më të paharruar Tirkën. Njerëzit do ta kujtojnë me mall të paharruarin Tirka.